Çizilse Kur'an tekrar ayet nasıl başka? Hay tasavvuti. Şöyle. Peralı fazlil onu diktu. Ali fazliya kanayın manşum kur. Kuhu ne mrama kumadın likos. Kemi mik, viketina. Ne dite moi men shum mir. Kuhin kon kuhu tamit likopsit. Mises tem. Genar doustar en hider ni hiye takpa de spistin. Pei frige se pohin mrena ali ya kaha mejo hamis kapoin. Ali stengolu reni e kapasa eşvaz kusak manu kezimet. Kapafazimet. E ka fon ule rok te mini mura dhe jeta për 10 muli për të kon orave për shkojnë punë të jame, ti për mua më su dërdo. Ka shok, ka dhe të jam. Ajo shku me thmija nena, ata ka nesë të ka nejë, kërë ka orë dhe për fiqiri shkon hinë komunë dharë, ti merë dhe taj e vinë të jena shkuet. Tjetër, për ali fazlin dhijune, si kërë ovro për që me meti, o konë të nasë. Në malë të une kemë qitë në qapa, këtë i thomë robullat i veni. Aty, babe si këmë thosë që i bukë, i ka që e flinë. Edhe i ka thonë vëllaj që i, a ndje tha, a si galanë tha që ka i bërë dhe krisë për sene i kom pej, të shtë pej. Për mu i në popë për ditë dhe në popë, të pej, për të në popë. Ta popë në po thonë e ka në dropë e sirë me në metin, a i bërë, bre, po që ishtë i vetë që ta po nëmë. Edhe ka njështë me kojë dhe judhim. E tjetër s'ka përtë. Po luftën e me vjetët e të shabani që shushku? E që shushku. Ajo konë... Këllëshin. Këllëshin. Ajo konë nëve pazuar me shabat po dhuqin. Peja ty i të përri në orë këhon, o bon zëndarë. E ka mërë me mërgjërë dita. E ka qua komandir në drenasë. Aty ka nejë dy vjeta, dy sot. Dy vjeta. Edhe në malë ka nejë shumë kur. Mojtë e ko ka tuni i prekozit fërë. Veç asë kush shirin posë që ko kur. Se o konë njeri drejt, o konë njeri... Besimtor. Besimtor. Për vatan ka njështu. Vazhdo atë që shumë kur. Masa njena... Ka pos mes të likos, unë jënë këndonë rritymëne, boba jenë plak, 80 vjetë ka orë, ja ka majtë të shpia, ja ka të bujshimin, i ka pëshim, i ka një muë, edhe ka tunë i ka një muë tonë, krejtë. Edhe tjetër qka... Dëmë dy shpite me rrasua, ali ke di që dhe jullë. Rrasimina? Po. Po, ataj... So, baba jam sohërë o konë këtu, ata i nërë nëntër për alinë, edhe kanë thonë të të qka bukë të problemë, mi ke komë duhet dhe ne minimum me përnumë. Hajtë të shkurë gjithë. Ane Hasan Basha, hajtë batë sabri. Në katë të rëdhët. E gjoshtë. E gjoshtë. E gjoshtë. Më kanë morë në burë, 25 në tërë që në kontë Lali Fazlis, kretë shvinë, edhe në kanë quën njërë skenera, 5 skenera ojtë Mitrovicë. E atë ditë është kërë i morë dhu në konë, kërë i më konë kërë i di shpisë, i këmë poshë do punë me ndreqë, që ka duhet për shvinë, këmë bujtë Mitrovicë në shtunë në promë, në djelën kërë i morë, shpia thotë, së kërkurë, që ka u bomë me dhe ishkonë mutra, ishë në konë mahova dhe sajtë tha, që tha vesha i morën, e darë në litë, që një tri kërmekije, të zastoja Sharaviqe, ka i qënë Skenderaj. Edhe, nuk më shdita që shvartë, me tha unë jashtë familje, ma dhanë do buk i morë i shova gjonë me që banë të kryqi, mas drekë erë dhe morën muë, i bësh polici i kënë stejë për konë, veti dyqe, i lash gjonë aty në qabanë me e lash Ferizit, Fejzës, Gjaferit, e më qunë mu, jo me më lidhë se isha i ri, 13 vjetës. E më qunë në Skendare e mu, së u tërshë në mësë po i qunë, po jesë jashtë, jashtë telëm. Aty nga kanë mojtë me të rëvisë neve,
afër një mujë ditë në burg, burrat që granimja që tri shpi, që aty me gjoft, shpia jo, shpia i mërfaslis, shpia i mizariqet, të një rekoni dhe në pej, djemve, mi më ko pithë mje maj vogje, me piho ku me burra, unë me granimi, mi ko me nëmë me. Edhe, në kanë qurë mi sërgjës, kanë menu që për në qënë, për kralejëm dikur të ula e Ibrit, për në kanë këpër, në kanë kytë të ula e Ibrit, të gjamia, shpi dy kosë, në kanë shtinë burga të neve, e kina najtë, dikur nëndë mujtë ditë në burgë. Tërshë, që kjo halë që qëtu, di me ka du për orë nusë, kjo ka dërë, ka ka posë më shkuë. Tërshë vjera një ty me fërë. Halime. Një një vite. Venë me shkuë, atë jenë të shpia jenë në... Spori kanë funksionere. Spori. E në kanë quen në bërë në skeneraqë. Në kanë qenë tri kjerë. Ma spori ishkan rrethuë. Tha vira jenë e tha, e lio ke mësë të se këpë një rrethuë fas lirë, që nështë ta nuk njim pizme. Si o që eldera erë në henë në vlasën ta në uhu. E munën e ljedhen Bajromin, edhe ljedhen Fazlin. Edhe dullëm të krejtë rëpë të qutë, të i piskatë, të i kolte, të i... Thashtë në ka dollëm, tha vjehra dilte, që kje shpia e halitë, në shka jetë ti nuk të morën ty. Ko dullëm, tha në këthëp, ne i milicin këthej, u këthejva, i nga mrena. Veç ka na hjek bëllë i ljuk e vabohë. Ka qënë i Trevis? Na qënë ta njështë një nënë mujë ditë këm hjek në Trevis. Me dronë të morën, na mujë, na qënë. Veç ka na hjek bëllë e na karo, dhejrë, na karo, së mungi na karo. Ka na hjek shumë, ka na hjek. Ta një nënë e bobë edhe në më po këshe. Dhe në më shku në atë jetë edhe në Trevis më po. Kojke nënë, kojke bobë, kojshë. Këshin qika hastritit. Qështë më nënë një lëkështë. Bëse edhe kemi jetë mëllë për hakt luftës në i pazore gjëgjëm një stupës me shapa pëllurën kërë në kontrë në luftës me gjëmë marë makrinë e gëtëm e ishët Niko edhe ka hië këdhe në luftës në kërë e pra sa kemi jetë mëllë tërë që në mërën neve tri shpi i mërë Adesheva, Ali Fazli, El Mizariqi Jëtullarejqa Për çka të mërën, u vërën bëqer me metin, kryqet, popit i theshen, e ka posë që aty shpi, në disë mali, ti pe prekazi je, ti ke e të dirë kushe ka vërën këto, e të dhe rejë që ka të gruja, në burg, i ka të gjalli, e ka hje, ka i për kushe, veç që ka posë shpinë që të. Tash Hasani pra tha, e ti me ka të duhe, kur u vërën bëqer me meti, për e kom të njimë, kur në likës. Një kapë të mërë. Një kapë të mërë. Hajtë balizit, kallë duhet tuat. Hajtë balizit. Hajtë balizit, kallë duhet tuat. Unë po kallë të ej, kërë ishëm në Bastis, në Razeshin, në Gjinalil, në i vërë gjë. Edhe marëshëm në qënë Bajram e Aljes Shindur për mas. Edhe ishëm të dalopa të vëtë. Me kozme, nështë ishin muë dhe ishin kapë në shojë kozme që tu, e në gjeri që ta dalopa, se ali jo që tu. I të bëhe më më smiqat, në lohe, këse ty për një në ty. Se sështë ali jo, jo, rosa që në konë pluë që shpe, ta që tu rosa, hajtë mi qartë, se ali jo që tu. O nuk është edhe aty valoj dhe kemi të bëhe vetë për mi qartë që tu rosa, se sopë, a ta këshin më përta, këshin më pësia. Në kanë Bastis, kemi je baloj me rëve me tonë. Tani, shetë Ibrahimit Kaldzeke, a ju dek, sa mu vetë që më ka kaldzu, sa jëmë konë nërët, mi gja lesa u konë me ata Shaba Pëlluze, kushin konë ata, kitë Shaba Pazline që ta... Sa të ko mire, bëtë jakë? Po, mire, mire, lije. Sa në të leje me ju këmë që bukë, partizan që erë dhe në rasunë, sa që aty.
Shet e thaj kom zona Lisa Lemë së dërza, ves liftë sa përëp tja në më tha ka dhe kej, po mi gjalli qatë që ju kish pa dhindë, sa u i kë ndolli nik për që rrës, jë asë kanë liftu, asë kur që, për mësë me bosh shërë shetit. Shuqit. E, shuqit, me ju shuqit. Edhe u shku u kështu në fejtë e fazis, u shku me në pazarë dhe u shku me pa mi gjalli. E qatë nga që shkën ik mi gjalli u kështu në, e në saba këshkën, së të qka për të dhe t'i marrë me pari në fazis. Qështirë është ti në bërë. Qështirë është ti, thët fejtë fazia, thët alia o ik, thët e ti të këtë ke vloj ti, hajde në bërë, e ka shti në bërë, e kanë marrë një ava, dysa, kanë marrë te në marrë vesh, ti nuk e ka vloj, kur gjë vesh shëtë, edhe kanë e të bërë, e kanë shuën. E tani, majtë, ma shumë ti e ka majtë fejtë e fazis, edhe e ka zidu zitin, edhe një zitë në vëtë, e ditën ka nejtë mrena aty, e natën u dalë me shkallë, e nëtë ka nejtë e kanë hangër buke këtu, fejtë fazlija, maj fërë shështë pipën ka pasë, se e kështë pasash përtë me të në një zidin që e ka da aty, e në zidë e ka moj bishin e i roshin zidit, zidin i me i pljot, asë ku mëjke, e qështë që tu. Krejtë kështë ka mojtë, krejtë kështë ka mojtë, gëllë. Edhe nga Leoni Zenilit, e ka mojt edhe ajt bëllë shumë vëllo, e ka dhe bukë, Halimi Asmonit, qazimi i Hasanit, bukë saj që isha qitur, Zabet masë shpisë Hazirit, të gënë aty në shkojë. Shet Ibrahimi. Shet Ibrahimi, di ka dhërëva që ka dhe bukë edhe ka... Ata... Ti lasë mësimit. Ka dhërë që dhërë. Edhe... I lasë mësimit e Ademi e Uka ata, mëratët e ata e kanë dhërë bukë shumë e kanë mojtë. Edhe shukë krejtë bëllo e kanë mojtë tonë. Krejtë katunë. Krejtë katunë. Daud Dudokë. Po Daud i Dudokët. Edhe ajë tonë që të shukë e kanë mojtë, ka po kërkush. Ashtë heqë. Jëtë. Që të zemë di që më rrëtë. Ahet mi gjajit? Me të parin të pesin, një mirën që në 46-ën viti u konë, rrathu e jena shpia e misë Halil Fazlis edhe shpia e misë Halil. Ju nërë në kanë rrathu e, i vëgër një më konë ka 6 veçare. Mire moj men, në kanë rrathu e gjyshja, sa ljokë e mësë tëtni, sa se rrathu e jemi, sa e pelupin, sa djollin, misën Halil. Në kanë marë i në himrena, në kanë qitë për jashtë e rëpnimi, i në himrena kanë thyë armonat, kanë agjokën, nëherë, kanë kontrolu bëtëvi që mësu hi me gjalli kun atë. Kërë kanë po, në kanë marë tri pen kije, i kanë marë në mahovë me kere, e në kanë ngarkuë, në kanë quenë skeneraj. Kërë në kanë quenë skeneraj, në kanë mojë dy odet. Ma dy audite në kanë ngarkuën FAP në vista i zëqarit u konë me FAP marka amë u konë edhe në kanë ngarkuën në kanë qutë të ura ibrit. Kër në kanë qutë të ura ibrit, mizja u konë i lidhen me gjithë nip, fazlin. U konë i lidhen në kamion, në rëpnimi në konë, dhe mizja u konë dykun që aty ka pjësyrat që ka dheke, po kër i ka porë rëpnimi se ka dosht me dorë me ja... Me nëllë për hitër atë, por nuk kanë në shëshnija. Edhe në kanë shtinë përgë. Nonën i në konë rëpëtër me Fazlis, rëpëtër me Zariqet, rëpëtër i Fazlis 25 antarë, nusja në jo ditë o konë burgë, mas 6 mujë dite, në kanë shuë gjyshën 9 djeqare edhe thminë, i në orë të shpia. Vishin me në kontroluë me lypë me zënali, edhe dhe ke mësë të tëtëni, aja dalke, heke qka për lypën, qka për lypën, alia nuk o këtu, nuk është alia këtu. Edhe i qitë ke për jashtë, dini qka për dëni, edhe i qitë ke për jashtë. E natë ku, këshia, në kanë një muë, në kanë punu tëken, a kryshore, rëpët e misë Halil, edhe këta jenë po gjithë në prezent të rasunë. Haji Galoni, me gjithë me të rëndzyrë, mëtërën, o konë vike, haqzin e marshin qka e orë këtu, o mikë e konë.
Po që ishe orë, dvrasëm, po jo me vrom, edhe nuk na kanë njo vetën, më të razyrë, edhe hazi galeoni. Une, ma shumë nuk muaj menveç, dhe që tu e di që qështu u konë. U dhe zavit që muaj menë që i nga përna me shoqën, të zavit të di më nuk kam. Kërë orë një gjalli me ronë njërë, e u dojë nga ka hynë të shpia, a ju ku me halin e se gjithë me përhen të rnosin, ka qënë së këne raj, e ka thirë, o, shosh, për po, ka përshkoj më dërzuë. E që aty e në mojë me shku shëllë, edhe na e lishëm përkojmi, e tha se 25 rëpë, a ju më bëkur bakët, dhe më shku tha me dho vetën, tha dhe më shmi pejkë, edhe di kur i nërë, më na morë hapës tëndëve, na ka në akuj në shku me këtkive, që shumë dhe së këne raj, këne e 2-8 ditë, Malë dy o dite, në kanë qu me fapë një të rëvicë, të ura i bitë në kanë shri aty në bërë. Edhe ne në kanë mosh një 3-10.000 në kanë shuë, granimin a petë mas 3 mujve, aja ku nota modhë që konë, e vlotë ma falin me mizën bajam, e me non me gru talis, i kanë mosh të 7 mujë, e ne në kanë shuë i në orë të shpia, E këna hejtë që ashtu, nësë di shumë ashtë mu mërzit, shumë tri, së shumë ushtë, ishëmë të vëgëll, e këna hejtë me të edhe, di që kërë kopë me qëtëne, këshëtë më fëtë, u këllë shenë atje, ta e këmë gjerë pushën, e këmë rrëtha 5 herë, tha, e këmë mërë tha bukën, e atë pushën, tha, këmë mërë këtë, tha, që kishë posë tha me dukat ngrine, e më shku tha, këmë mërë të shaba pëllurra, atë tha shabon, tha, i mbjeri tonë, tha, Alë gjitha që të pushë më dhe, dhe Allahem në Shaban, dhe me zërë, ma mërë, dhe me që stadon, dhe keshit, dhe së ma murë, dhe pushën, e u që e fëllë, dhe qërtu dhëtë më ko luftorë, qërtu dhëtë më si ali prekozi, më si bini më, dhe luftoni për vatan, aj, ka luftuvesh për vatan për ditë sëtit. E këna hishë me to, për halal, ja këna bëmë, edhe e ka në mojtë prekozi kretë, edhe që ka po kusherë, kërkush se ka punu për drejtë, Për që ditë liri? Për që ditë liri, për ditë sëdit. Edhe që kashë ato i mojë nësë mësët, i vëllim kovesh, dimë në kovë bërë dhe në gu, e a i ka hiqë vesh për qëta, e se ka poshë edhe në kërkosh. Që të qaj dhije, unë të ka të zëva për të më hapë. Për balizit. Njo, Jakub Kryshef që doje mi salil, e i ka unë bukë, u shku mi gjali, në malu konë fëtëpë, Këtë të dhenë do seja i marëj këtë dë prejtë Jakupi i shkon mjështër. Aty nartë plemja, a i shkon hip nartë atje, e në kashtë i shkon shefë. Këtë të dhenë, e mi gjalli shkon, unë të vëtë e sretë, o Jakup, ty hecë më në zonë. Jakup, hecë, Jakup, që ju nalë. A i hëjtër. A i thëtë, hoj, ky, Kërë hërët, se të nërë, mi gjalli, të katë nërë, oj, Jakub, pëtë, oj. Po unë një malia, dhe ta, leti ja, valoj, dhe ta, shkëshë po mbojnë vërë, sa se njështë e partonit. Sa e, poj, hajda, njështë e shdrip, e qënë nërët, e i thëtë gruës, më një më në pru bukë, kështë pas me ishe pasur, ka dheke, e i ka lo bukë, e ka hongër bukë, E ka nejtë sa ka nejtë aty, e ta një apet u hip, plije me migjali, e ka shtit Jakupi ka orre aty, sa dush, ta një sa ka nejtë, mo apet e udojnë mali, vëhenvec, që të vë dhe që tajtë. Shërën që ka po shërën. Shërën që ka po asë Jakupi, asë kërkush. Une për ali pa linë vishë di njo, që mali ka nejtë gjithë, a bukë ka hongë gjithë kërë, vishë krejtë, Pra kozi juve, mishka i ka pos, që kanë majt, kush shirin pos që ako? Jo, dhe një... Hishtë, ajo duhet me konë për to... Pa një shkohë. Ata kanë denu në Prishtinë. Asë të kanë thirë juve, asë kusë kemi ditë gjohë. Në mizin halil, ju më shkuve me to, e mi i mena, zëfer musisi shku kretora të një gjithë. E dhe për e halili, Që shkumështë me dhe nuë njerën pa e për atërë familjën e këtë. Sa të tjerë re është, se dhe të shkinë bërë që të ati. Halili shko e ngritë, së të të gjurë, dhe dhe bjo, hullë e shullë, së një hishtë, që me dhe muë. E për ndashtë me shku me po, shko shkinë halonë të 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 nështë batare e bojnë.
për batare kemi të punë. E imi dojnë në Halil e hitë, Halil se i plume e milisht, imi i kemi shku të burgi, e kemi pa, kemi pu, me thëtë me thëmë shëtë që mirë puna, mirë, që të kemi thëmë. Ajë deshti zëti, nuk e bonë batare, ja prej 20 vjetë, ka ne i njështë në burgë, pa post, pik hakkuj. Edhe ferat rohma, u dekra me ti pashpirti, për me pështu për batarje, i ka thonë Mirë Bajram që një përtije të të sen s'kam ali, një përtije ka thonë valohi për atrama, ka thonë që falë kërështë vetë me pështu ali fatin për batarje. Dhe djente për atramës, jenë djente mirë valohi, zdojtë në mi harru kur, se në ka bo mirë edhe që njeri bërë. Një përkije në të kruë fukarallat, me i dhonë tit, nuk o ko pa kasan, për shërë. Për Mahometin e Muslim. I shofajra u kongë, i Turicjefësit, i rezonë, kretuar komune, sekretuar në Turicjefës, e u shkuën në gjyllë, ju ka posë fedok, që Ali Fazlija nuk u konë nga të vrosën, që me metë malë përbeqin me metin edhe u konë... Po, ko për që këtë... Me qëtë një që ka lëftu për me qëtë një. Ha? Me qëtë një që ka lëftu. Gali edhe bëjë që... Edhe kanë pështu e pej një... Pej batore që kanë dënue, ja kanë pru 20 vjetë, ja kanë hjek për shkatimin e kanë bëjtë burgin. E për çka që u konë të ndukë, në kërëshinë nëmi pasohë, dhe në gjërë një stu, për qëta u mjetë malë, që kërë... Për qëta u mjetë malë, se vetë që për që ditë që ka liftu, atëherë e lamentime, atëherë... Që më vëmre? Për qëta, kërë e që ke luftë, qëta është Mahometin e Muslim, e Fadilin e Sakëllin, vetë që jemi konë, jemi konë një patina, Tali Fazlis, i kanë morë, i kanë vro, i kanë jenë konë, i kanë vro të katit, edhe ata si kemi gjithë që asë muslim, asë njo, asë Fadilin, sa kujlin, pa. Sa kujlin e kemë gjithë, ta tre si kemë gjithë, jenë hukë, veç që jenë konë një patina, hajtë i vrosëm, i kanë do aty, jenë konë zdisa vetë, nuk i kanë prekë ta po. Edhe kur me servisin a konë. Jo, vëllaj me Serbi kërët. As ku më nesu jesë. Ja, edhe vëllaj e mua të më kanë lutë që të dyrët e nërë, tha për dhe me hi, komunit parti, thash, jo, vëllaj kërët, kërët, thash, menën me dhe dhe jepë të në tazër, se zbonë edhe të parti kërët, qështu qështë është mi të edhe unë. Nia. Edhe Mahometin kërë ka morë Dragan Gjurici, ja? Edhe Mahometin, po, e ka morë Dragan Gjurici, e ka re, e ka u bedien, veç u konë, ja ka hupë, e ka marë armët, e Ali Fazlisi kiti me i dërzu, s'ka pas armët, ku me marë, dërzu materiozin, dërzu automatin, pushken e Alis, e kanë re, mo për vendije, te që ka hupë vendije. Po veç i kanë mujtë, ma si kanë pas mundësi, përta. Për që ta, e kanë rejë. Unë fëmi jëmë konë, se në 46 të njëmi lindër, për qëshë unë kanë tërgu e ta njëmi Gja Bajram në kulë që rrishu me Baci Fazle, këta Baci Sabre, Vlo Zeqa, këta Shtonë Kushret, Shoqa, Joni Misale, Nasur, e kreteve me Gja Halen, Rahmet i Poshpita, e Koplak, Kusherin, Kopopat, Vlo Zeqa, kanë posë me Gjën Halen, e aj u konë një rëthun, sukur aj, sukur ato, mas pori ma shemi zinanin e prushin, edhe kur vishin këty në hejtë eshin uzna, vishin me rëthu shpin me lypë me zinanin, edhe me gjerbara me marshin, vike shobi utbës, edhe i thejke, e kem poste nëmëne misali ato ku plok, edhe ato i thejke, sosht ali këtu, thejke, ja po, e mërë ke me gjerbara me zinanin, halir, thejke, ja qëtu, thejke, hajde prashnit të grosht i kore, thejke, se këtu. E të thashë së kërë kula këtu që e koha gjokin, aty guri, sot është i donë, që e kanë qene, kanë shtije, kanë honë një vramë, kanë honë, jë, mërë prashit e bajromit, i kanë honë. Vërë që ti punë që më gjallit. Edhe,
tas e kan morë kan prish, sa da deto koni prish. Edhe Nica Bayram Kadrejke ta shok i ka pas që u konë malë Kajtas Fazlin, Azem Hajrizin e Radeshes, Recep Mujëvina, Shaba Fazlija, me që ta u konë malë edhe ka liftu për që ditën e sëdët. Edhe atëherë kër u konë mlidhjen Lipovic për lidhja për Zerenit, me që ali ka morë pjesë në të takem aty, edhe... Pshilja. Edhe që shtu të regaj kemi që Bajram edhe me Gjali Rahmeti për shpiti kërë konon për burke, unë e thmi në konju që të shakofe edhe u përshah hizmet kut, e plesht edhe ku është katuni, se ka po shërën, për me hek, kena hek familje jonë, unë e thmi në konë, me honë 7 mujshë në konë bërgë tjetronit Zakovicit në tonë ushtibit në kanë qu, edhe tu me gjenë halen e kanë matretuë se kushere bobat lozen me këto e neve në kanë mojë tani se thmi dvogër, kajtë për 25 antarë, veç jo për thmi, edhe mesia, shpia e Hamet Kadrisi, galone të kretë mesia shukët, prekozi e për pefazit dhe të këtë e të jashartë gjithë që kanë një muë e tukën në punu se thmi dvogër e në kanë metë, edhe ka liftu për që ditën e sëdët, për që të lirinë, edhe që ta shta ta një patë e mi, Mohamed Fazliu dhe Muslija, Fadel e këta, edhe këta e në konë, kërë e sistemet e ishë Jugoslavë, edhe tani jenë vronë luftë, Fadili, Bacikale, Mohamedi, Muslija, edhe qëtu, unë te qëtu, që më kanë tregu e në gjallortë, që e vdija. Unë e deshta në folë një, ti është avi që të aslan në Dibronët. Kuna ka të reguaj aslani, ka rënuën 90 vjetë. Po 90 vjetë. 10 vjetë. Nga ka të reguaj, jëmë qëllu atë, tha, për Mijgjën Ali ka të reguaj, tha, kur jëmë kanë atë kërë, tha, kur eri shëpëkullu si shkëm kërë. Po. Jëmë po i ri, tha, e ta është njëhë, tha, u bon, tha, ton, tha, ta luftartë, edhe ta shëpëkullu shë për vetë, ta gjithë për vetë që qa, çka keni bua, çka keni veprua, qysh e dikush anë, dikush ne, tha dikush çka kanë punua, qysh kanë shku në lufta. Tha, u ju ja buni thashë apo bulluzha, tha, a na tha shumë, tha ju muta, tha. Vetëm tha se kish pas shapo bulluzha, kish pas ata zano çato. Po, po, çka fjalë ka shpreh, ka shpreh. Vetëm tha Ali Fazli, tha ja marr po atë, tha, kur e ka kur u rrotha me bet pazarin, tha, ne kur kanë harxhit fishet janë rrot lillas. Po. E ka myt Qetnikin e ka mytë atë. Edhe ja ka marrë pushkën. Ja ka marrë pushkën. Vepit Ali Fazli sa ja marrë patin për tjetë, ja thashu një më sfëllë. Që ato, moj men, që ky... Aslonin ka të reguë. Aslonin Gjimronin. Që ka para 2 vjetë që nga ka kalzuë, e bile me këra pas njetë me shku me qizu për qetë. Po. Dishë, njeri nga... Po. Nga nga zgjo. Më gjalli edhe njo, desa me të reguë për që tha Bacoki për punë dhe Shakup. Po. Se unë vetëm ka të rëgu më gjalli, se me takëm lehet këtë gjashëm, e i rushëm gjonë, e rahatë se këmë pokorë. E dhe të ashtë, po dhe që të këmë, këmë pas e rëni me ta, këmë ka deshtë. E tha, kër shkoha, tha të Jakub Këshese, tha bremis, tha, hina, tha, në klemë, tha, të në sonë. Kër hina, si sotë më kujtojë që shka të zeke. Tha erë Jakubi, tha, me dhanë lonë. Kër erë, tha, me dhanë lonë, tha, ja nisi pa dhenë, tha, unë edhe tha, Jakub, tha, hëj, unë edhe tha, mos bon azo heq. Kërë dikur, tha, loj, loj, lëllat, tha, dur, tha, e hal, e kështë posera një, tha, me plak, e hal, tha, edhe pashtë në zëtëm të tiri, dikush, hake ti një, tha, se, tha, ku me ti, tha, birësha hate, tha, se, kanë bo vesht. Hale, kërë dikur apet, tha, hini, tha, e kapi sa kitu në apet, Jakub, tha, hëj, ka bon, tha, unë apet, hisë po bajzo. Tretjeta i këmë bozo. Tha, duj, tha, oj, hall, tha, pasha, zëtë, tha, më thirë dikush apet. Jo, beti njeri, tha, pasha, zëtë, tha, më thirë dikush. Atëherë, tha, u, tha, u orda e halla, të po bojë, tha, tha, pe, tha, qa përda me në qitë cëntë, tha, tha, qa përgi qef, tha, se, pe dhamë, tha, i kështë pas dhamë, të ditë, s'ka pas dhamë, plaku. Tha, qa përgi qef, qitë në, tha, me shëqervesh, unë, tha, zbëjsh a zonë aty heq. Kur, tha,
Aja shkoj, tha, mas një copere, tha, aja petro, dhe në tha, ja, kup, tha, ka gju, sa ki qëri, ja, Allah, tha, haj, a, dhe, tha, kusho, tha, o, alia, jam, tha, dhe, tha, që më tranuve, tha. E, tha, në ka morë, tha, në ka shtimena, tha, buk, tha, këna humër mirë, tha, në nëzirë, në nëzirë mirë, tha, në kështë jam, tha, më ka mushë, tha, si se, nuk i dojë, tha, ku bërë e modë, tha, më ka mushë, tha, tërbë, tha, pjot mish, e buk, E uj, tha, e ju shku, tha, në gjeti, tha, ta, pe, tha, kthesh aty, e që tu e di që më gjalli mi ka të nguë, gjeti i tregoj kënë nguë, dhe. E më gjalli, ku shërën që ka po veç, tonë, ku shku e, tonë e kanë majtë, së konë besnik i fort, u konë, si që shu konë besnik i fort, e kanë majtë katunit, po. Edhe i kanë posë punë, i kanë posë punë katunit mosh, pa që aty e kanë majtë, thekin, që aty, terëm të kanë majtë. U kon njeri paqi, paqi në bagjë kësh. Edhe katunit fort falem lesh për gjithë katunit. Po, se e kanë majt. E qëtu djeshta me të regu e. Ajë, shoqë. A shoqë, a? Ma ta me full. Se i rinjë më kohë që në shofë e sabri e isë ta. Në mërë neve më rëpë me të minë bërë. Ta në gjithë në kanë rasua këtu. Në pastaj fal. Çfarë din, çfarë din? Në pastaj dhe pintura. Atë që do galani kroçë në pastaj dhe kush kam. Kush jetë galani kroçë galani zëri? Galani kroçë. E botjale të kur ortë në ardhmë me që ka përmitën. Atë do hapra fjeta vetë çetnik bën të shoq bot. Dhe kërta e tushin e kohë. E ti të që një të që pa të sarit. E ka posë burë atë fërtën e dhe asoni e kejtë e sabrije këta. Burgi maj madhë për ne vukon, kër në shulli e thmive e në dhenë pejnodav, erën të shpia, kësh me në la shkesh, me në gatu shkesh, mosa në ka këshirë ma shumë, që nona plaka e gërbavitë për gjyshja, Tjekin të madhe kina pasë nda, këtu në panona, në thmija, Shme. Edhe nona jeme, nona shoqës Roza, e shë që pasale, një smuë në burë, për mërzije, e i kanë qunë në spital, mi të rëvishë një mujdet ka nejtë, veç atër të kësër që në kondi që ka bombe për smuët, e i kanë këshyrë për i dhënimi e për mërzije, A hie kënë mojë kënë aposhtë bërë e mi bërë më konë e që në jetë në fëmija, kënë hie këtë verën e kënë aqua, thënë ke pleshtë, thënë ke morës, të tanë ato, më zëmë këtë, kërë që kënë hie, qaj o konë burgi maj madhë, të në që në mojët në nona se këshëm nije, po a ju bërë kërë bërë i njështë dhe pasantarë dhe rënë dorë, halë se dje e tha, Birë thani që du më rojë, ka thonë Vasari Halilit, që du më rojë në dorë se du më bukurbon i thmive, edhe e fshepi i burgi, në burgi nuk fshepi i burgi, po fshepi i pushkative, edhe i shkej rëpë tjerë thonë, që kjo konë nuk shërinë nërë mujtë gjithë ka nejtë me rozën, me bastin bajram, me bastin, ka kasi në alë në asë, tjerë t'i pëdhe në shumë në atë parkuhe, burgit, kemi hjekë në të kurë, kemi hjekë, po shëqërë, A për shpi o mjetë pëllëtë. Që në jali fazlijëse. Që në sujë që kjo? Që në sujë më lefë. Qane këte për kërë. Që për një në salit. Muslija? O mus. Çe mus. Muslija. Kjo granet fazi çe. Ai murit çe furo po. Çe. Do të di çfarë keni poshtë. Ele bonita për barak. Ë, kur i poshtë pas mu bën shopë. Ai zaharrua më thallzu. Mizali kalze që kur kulçuë erë të ran nëti buçi nëse në natë që ishëm të shkullë atë të në prekaz, e kalze që tha kur unë kopë tha me që të nekë ta fitë në fytë,
tha, ja kum djer pushën, tha, i kum ro, tha, ja kum mor pushën, tha, pushën sërëm që kishë ngri, tha, krejt, e kum kop, e kum qu, tha, në komun të shabapalur aty, e të bëj, tha, krejt. Edhe tha, qërë, tha, alifazia, që së do të më lyftu tonë, së më kërë, se jo është me fjollë, për qërë dokumenti qërë pushën ku e ka mor, edhe më tha, ali që të pushën ma o, tha, vallohem që shaban, tha, me zërë ma mërë, tha, me që shtalo, tha. Tha janë ishe për kërë, tha, jo, vallohem, së ta marë kur, tha, me shkohë një pash, edhe kur së arrejmë, kuj vëgëll, ta shë 50 vjetë aty, se në mas luftën një 3 vjetë, që një pat në moj pak. E qitë në shajë orë, tha, e më ka thirë rrë në sëpë, hajde me qitë me pushë, unë që aty ku mësu pushën që i kodë dy komë me nërë një për potë, se da me rrit nga shtu, e më ka mojt pushën në barës të plepi që kodë për pjesë pushën, e ku më e takë, takë, tri herë, a e të miqë për më ka bon, e se harrej kur që aty, e a i ka lisu vesh për ditë sëtit, edhe që i ka po shërë kush, asë misi, asë këshi, asë hisë se ka doaj, e ky ka hisë, a na këna hisë për to, pa e u po kurban për neve, e uro nërë se ka thonë, veç ho ki rrë, bërë po bërë nërë se më s'më kohë rëpt, unë s'i sharo kur, i se shadrëzu kur, asë, edhe që sët, kush nuk murët, më thonë, lali fazia, ne ja këna po shetë, na kush nuk kohët në tonë. E që të të fjollë që arre kur, në shkepi, tha shabat për lusha, tha krej, tha ka 50 metë në nërmjet, e ka për tha bjeshkën, shko, tha, se kjo e ka ditë gunë, se përsh mirë mi gjalli, tha hajtë dhe braqë, hajtë, dhe më tha ishtë zhët danë, një si glatë danë, tha, su më gjëkës që jëmë shqiptor, mja këthi, tha, pushën me herë, tha, dhe e kërë, tha, e më shku ka dhe, tha, tu, primarit nga, e ku më ka, tha, me dy gjukë, i ku mëron ljurë bondit, e ku më gjukë 4 lëmë sa shkonë, e ku më rratë atërë, ja ku më rratë qëndër me të bukë, e matorën me ujë, e pushën krajë, e në shku thanë këmëndë, aty që më ka dhërë vetë, ku si arrejt dejdes, aj për ditë sërë të ka liftuë, edhe që ka dhe në tjeta, edhe se ka qënë për burgën e pasi, s'ka posaj, s'ka liftu për me e të modë, për ka liftu për vatanë më në ljërushë për ditë sërë. Aty si arrejt kërë i vëgë ljumë kërë, për si arrejt. Kërë sa më fërë kërë? Ali ka ditë, me a ditë, jo vishë në mishë e ju katoni, për shumë kusë tjerë, saj buka hongën e për mishë, buka hongën e për katoni, pa hongën s'ka po sore, vishë kusë shirin që ka po, s'ka thunë që të filoni këm hongën, të filoni këm nejtë, që kishë mujtë me në qurë, vesh me paso këm hongën të filoni të miku, edhe, po të hamarë këm, po besh ne kishë këmë, edhe dinja ju duhet me a ditë ju katoni. Edhe ju ma hova, ju bëhe ju rëpë, tina, besniti. Basenale që konë malë i ka thonë, i ka thonë ka qakë, gjithë kush s'ka mujtë me majtë, a s'ka këzëf me dhe bukë, a s'ujtë. Ma shumë dhe ka mujtë likosi me mujtë, me nesë, me ditë. Qëto u njësë pesh pistore të ashtë i kumpohë në nasës, borën të ngu. A vdhe se i dhja, i vleheri se i dhjës, e ka morë një hunë krejë, njësë nësën këtë e në shkuë, të gërë e likosi, 12 nësën, dy kanë të kohë të gjomë, e ku e ka mas pej mollë në nërë, që kom dhjshme, e kanë qenë dherën. E a vdhja, i ka një mu bashkëtale, barë me vëllot vëthin. A vdhe se i dhja, e halini që kom këtu, edhe i punës t'jashtë, me i punës mrashtë më konë, edhe për këshi, edhe për vese, i në konë gjithë drejtët fërtë. Vesh parë njëhem nuk ka konë gjë, kërë që ashtu. Mi kërkosh, po mas pës një, po kërkosh për tërë. Jo kene mu bo si për babgjyshe jo, atës ka po rritëne. Që ashtu. Na në thërët për shumë. Falë, qërë, unë e mas pare, e jam konë ri, 1944, kërë formua brigata e Shabapadhurës, e ka shumënu shkjetë, e kanë prënu për brigatë me konë, tani që janë nisën për masakrën poplin, 42 gjenote i kanë masakrën në skeneraj. E, i kanë mëra vladinë tërën, që mëj me fëllë. Ne kanë mëra, ne kanë gri, këta jënë me kondretinë, me gradisa u konë, ma, u më venu së atjetë. Me Shabapadhurësën si unë konë. Vëtë tanë që ka
vrojin sa pa me gradica pa far që më kanë thot dojt e mi dërmysht e rakhnic jen kon krejt një me to që më kanë thot babgjysh jam rëgja me të rakhnic e mërat ka mere edhe ato kanë vrohu pa e këta ka qak që shenit këta jen kon bal i më sa tjet me azem herizin e në gjafsha ma spori azem e kom gjof cirkëtërin azem herizin edhe sa pa fazdin e kom pos mek Mëtërën tina për gjotë misë e kom posë që pa fazdis, e kom gjotë mëti, pej, vësli e kom gjotë që pa fazdin, se mikë e kom me hëve që 100 vjetë, 120 vjetë i kom meqë, edhe jëmë zatet në malë kësë tërcit, edhe 15 herë me ta, kom najtë, ju kom që bukë, jëmë tutë, une jëmë kon hinë kise komunistë pa valohi, une në balin këmëtor e kom posë edhe kusherinin tam, haratin spahin, E, si ku ka peton për të rren i Gjermanve, u ik në Italie ka këshkodhen politike, edhe u hi kërtari i bollit këmëtor për Amerikanë të Amerikës. Kom pos lidhët gjithë më to, pej 44-ës e mas, tanë si kom pos mërë bollit këmëtor, kom pos marak, se këta jenë kom më nështë i rupë, mas pori bollit këmëtor, edhe për Shqiptarijë është bollit këmëtor. Vlasni, dini mirë, se sëtë, e di, Se i rrimë kënë, veç shkodhë në Jugoslavisë, fillur e kom posë të krynë atërë. E moj men, azim i kujtë zëti, edhe i madhë, edhe qashtu sënë ferizi këturët, atërë i më gjoftë, edhe me alim fazlinë prekozit, ata në shku bashkë gjithë, edhe kanë posë gjoftërë, tjerë dhe që lëtane, e ka posë tonjen kënë kënë për bollin këmëtorë. Ka pos, kësë joftë shumë, vesh këta jënë, unë si këmë gjoftë, këmë lejtë me ta gjithë, në malë të kështërësit, një herë ditën e bajromit, këmë lejtë me ta, edhe patrua dha, të përshë të rëgjergë, halitë këtuar e huëgja, i Klezërnicë edhe një baraktar e Jashanicë, baba i skener baraktari për jahërëm rëlloj, e të këtë gjollin, a i baraktari në zatetë, Jëmë kontë me të tërne, jëmë qusë, i këmë po, ajë, Shabani, thë këmë përshka në më rëkomë, thë, prisë zëtë zëtë, dini dika, se da duhet me jena me lesë, duhet me qitë. Jënë këthi, unë jëmë shku në vitak tita, bajram me të kunë, e, jëmë shku të shëkë, me bu bajram, shkëm këtëru, me bu lafë, më me kërkon heqë, vetë, kër krisin pushtë, o, pre të haqë, si nënin atonë, e gjemë zjena, i kanë pas pushtë, vëllitorë të tërë, i ka pas kje punë për miru balista, shqiptorëve dhe në pushtë, për dikush ka ditë, shkonë vlovë vetë, nuk i ka gjumë i vroë asë njoni, vetë i në dollë rohet për pjetë, kër i në dollë të ina në vitakë, që u ina që të shatër sekundë, u dakë që në tatë mdhejtë, tretë, unë në zgëtë shë me bozë. Kusë kush ata tre? Kusë kush ata tre? Ata tretë, Ali Fazlija, Azem Herizi, Sylferizi këtërët, edhe Shapa Fazlija. Shaboni, Rahmeti, po shpirti, tonë dhe se ju ndekun, pa ata zesin kur, ju në gjodhë për gjithmonë, për bollin shkëptorë, kush ata shqiptorin, ata ju në gjodhë, shka në ndekë kur, e shka rëndë të lëvergjit, rëndësat, nësin gëmë, për duhet me kur shqiptorin vërtet, duhet mas minë gërë rëndësat, mas minë mundë pështët, më kapë në një veti, jam e po parti, më po këtë në shëqët, pa bashku, s'ke me po shtetë kur, veç bashkum, atërë fitëmna, pa sa të jemë që të rrunë, s'ke me fitu kur, pëse, qështu, partia i parti, na tonë jemë një parti e shqiptar jemë, pa morë parti, që në po 30 parti, të në dërgjohë me modha, i ka 7 parti, na 30 parti. E për me, me ka ditë, na ditë, dhe të avdhe. I në kanë kopë, na duhet më bashkue, qashtu, qashtu. Edhe më bashkue, edhe me vodë dërgjohë, në qështë duhet, qështë e kena njësë atat partë tënë, ja vështë qëtët, Po me janis pej, 1912, sa haram bashkë shku për kësëvë, ja vëtësat, me thunë, unë e për rejnë gjëksë, ja vëtësat, po të gjithë kina kanë dekë për kësëvë, këj popë dhe jënë. E me gratica, me gratica, mu më kanë thunë, nërë për stëvë, shkë në këdy, pej për të jeve, i kanë morë atë marizin, sirkëtërin, edhe të haram bashkët, Edhe Ali Fazlin, Shaba Fazlin, edhe shumë haram bosha në kohë, 5-16,
Aj për para, kërë shku në gjështuc, më kanë thunë dojtë e mira kënita, që në komë ta, edhe këtëri haradin, këtëri behromi, më kanë thunë sa që në shku, ju kanë thunë kërë në thënë nalu, nalu, ata jenë nëllë taj, jenë nëllë, një për para, tjetë nalu, ata ju kanë thunë bini, ju kërë a vytë, pa i thunë së të jam kanë qinur, i ka vrë 12 në udhë aty, i një gjosh këtë unë, gjosh këtë unë, ju ka dojnë me fjesti me dërë vetë. Në këtë unë, në këtë unë, 25-30 vetë me dërë me mjeti ka vro. E këta kështë kanë mund me qitë që këshin vro edhe me mjetin. Po, anam bosh atyën, i në ndjekë gjithë mund, e duhet mu bashku, duhet mu vlasnu, mu vëqasu, mas me hubë drejtështë që shuet, se qaj që kontash për them, na, valoj mund për më thënë. Jeku e pëpëllit, e veta personale, për pëpëllit për të këtyrë kush. As qatë, as dje, as për dje. Për që ta, unë shkëm përparu, se unë shkëm në kërë të fapëm që, e shë a zemit, a jeftit, shabonit që tyne, edhe do shok, valoj si në gjëfë, shabrë vdo, ka her ishin 5-6, ka 7-8, që me interesejshë minë gjëfë, me lës kisha që minë gjëfë tas njo, pse me dhune me shku për shpijës, se këta i kisha meqë, edhe lidhën shaboni me ta, me ato më felë që të verizit, miku në dojë se kom posë, e kom gjëfë edhe për pora, a linë që aty vëlla kom gjëfë, moshkë dhe zhjote, a linë, o kona, a janë, vëlla, veç, pasha zhjote, a li fazli, më nënë atë mërë, si me me gradije, që si a li fazlija, si tonë ata, që në dhekë për, në benimin që dhe, në dimdhete si, ta, zhjote, që t'jeshtë, që t'pa dhecë, unë e disi, jë ndekë për Kosovë. E disi për Kosovë, jë ndekë tonë, e tash, a jonë, jo burë, jepja edhe t'borit, edhe t'mromit. I kom thonë, pasha zhjote, një dhe jetë që t'Kosovë, si mi Kosovë, kom nejtë me t'vro, gjithë, këtina, o muja për me. A si, ndi mamba, t'bojt, pjet, vet, Ajës e ka të shkua emni në Alifat Lis, orë një ligjet pej, pa dit, pa ngujtu, valoju, nësë shkujnë farës, mu u lidhënër me vete, po që e drecija së të hupë, kur që 70 vjetë të punë, njëpim ka orë në bërë, se ka kalëgjua e shpirtë borë, dhe rahmet i po shpirti, zëte në lullët të njetit, ka u shku, ka u orë, si mi, me të mirët i ka kalëgjua gjithë, edhe më ka rritë, më të putë, më ka hupë, ju rritë njera, unë e kom po njerën tëme, edhe tutë kom po të valojë, më së tutë, se unë e më tutë, veç valojë, që kom këtu me bollohë me konë, e komunistë, kom thonë. Amerikë, në Italie, ka këj shkullën, ka petur në Gjermonë, e ka dhe trupa, 101 ka mujtë një vro, kërë kom për të rënë, komandant, e Avnis Fahia, të aje ka bo shkullën, të aje, kërë kom kërshme nërë, ka nëjtë Banestina, një dinur që ka morë, është që Avnis në ka kaldru, Ja,
Thank you.